Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Ndërkohë që eci drejt malit, përpiqen të kuptoj se çfarë nuk ka ecur mirë. Kjo nuk më ndihmon. Unë jam në formë, nuk kam vrapuar shumë shpejt, kam grënde, kam pirë lëngje. Normalisht jam i zotit të kuptoj se çfarë mund të bëj trupi im. Por sot më ka humbur gjithë dëshira. Nuk kam kallo në këmbë, nuk kam spazma në këmbë, dhimbje gjunjësh apo ndonjë problem tjetër të zakonshëm nga vrapi. Por truri më ka fluturuar dhe nuk u thot këmbëve të mia të nxitojnë. Unë thjesht po raportoj. Kjo u shkrua nga Ambi Barefoot për revistën botërore të vrapuesit. Ai po shkruante rreth maratonës së shokëve. Shumë njerëz e konsiderojnë këtë garë si gara më fantastike e vrapit në botë. Por kjo maraton nuk ka të bëjë vetëm me vrapuesit profesionist. Ajo gjithashtu kremton njerëzit e zakonshëm që bëjnë diçka të mrekullueshme. Programi ynë për sot flet rreth maratonës së shokëve. Kjo maraton filloi me Vic Lafam. Gjatë luftës së parë botërore ai pa dhimbje, vdekje dhe luftë. Nga viti 1914 deri në 1918-ën, ai shërbeu në ushtrinë e Afrikës së Jugut. Shumica e njerëzve mendojnë se lufta e parë botërore ndodhi vetëm në Evropë, por ama pati luftime edhe në vende si Afrika e Jugut. Lafam pa shumë vuajtje, por ai gjithashtu pa burra që u bën bashk për të mbështetur njëri tjetrin. Ai u mahnit nga mënyra se si i përballeshin ushtarët me kushte të tilla të vështira. Pas mbarimit të luftës, ai dëshironte të nderonte të gjithë burrat dhe gratë që dhanë jetën e tyre, por nuk donte që thjesht të ngrinte një statuj. Ai donte të vinte në provë fuqinë dhe guximin e njerëzve. Kështu ai vendosi të organizonte një garë vrapimi. Do të ishte një vrapim 90 km i gjatë nga qyteti i Pietermaritzburgut deri në qytetin e Durbanit. A i donte të nderonte burrat me të cilët kishte luftuar, pra shokët e tij të luftës, dhe prandaj e quajti atë maratona e shokëve. Në fillim ai hasi probleme. Shumë njerëz menduan se gara do të ishte shumë e vështirë dhe distanca tepër e gjatë, por Klafëm nuk ishte dakord. Shokët e tij të luftës kishin qenë njerëz të zakonshëm. Ata kishin mbartur pajime të rënda dhe kishin marshuar në pothuajse gjithë Afrikën. Prandaj ai besonte se atletët e stërvitur mund ta bënin këtë vrapim prej 90 kilometrash. Kështu, maratona e parë e shokëve u mbajt më 24 maj 1921, dhe në të morën pjesë 34 vrapues. Që prej atëherë kjo maraton është zhvilluar çdo vit, përveç gjatë luftës së dy botërore. Ajo sa vjen dhe është bërë edhe më popullore. Sot kjo maraton duhet të vendosë një kufi për numrin e vrapuesve. Në vitin 2019, vetëm 25.000 vet mund të marrin pjesë në garë. Por maratona e shokëve nuk është si garat e tjera. Ka shumë tradita që e vendosin këtë maraton mbi garat e tjera. Së pari, është distancë që duhet përshkuar. 90 kilometra është më shumë se sa dy maratona të bëra bashk. Vrapimi në një maraton është e mrekullueshme. Vrapimi në dy maratona bashk, kjo po që është e veçantë. Shumica e garave bëhen çdo vit në të njëjtin drejtim, por jo kjo maraton. Një vit e shkon në Pietermaritzburg, në Durban, dhe vitin tjetër fillon nga Durbani në drejtim të Pietermaritzburgut. Mund të vraponi dy herë në maratonën e shokëve dhe të keni çdo herë një përvojë ndryshe. Gjithashtu numrat për vrapuesit janë me ngjyra të ndryshme. Nëse dikush përfundon 9 maratona, atëherë merrni një numër të veçantë që e vendosni në bluzë dhe është i verdhë. Nëse përfundoni më shumë se 10, atëherë numri është i gjelbër dhe ky numër bëhet përgjithmonë i juaj. Askush tjetër nuk mund ta mbajë këtë numër, është i juaj sepse e keni fituar. Dhe së fundi, gara mbaron pas 12 orësh fikse. Kur ora shkon afër orës 12, drejtori i garës shkon drejt vijës së finishit dhe qëndron me shpinë nga vrapuesit ndërkohë që sheg kronometrin. Sa më shumë afrohet koha, aq më shumë tërbohet turma, të cilët i nxisin vrapuesit të vrapojnë më shpejt. Vrapuesit duhet ta shtyjnë veten që ta përfundojnë garën. Nuk mund të ketë justifikime. 12 orë që nga fillimi i vrapimit, drejtori i garës e ndalon atë. Maratona ka mbaruar. Ata që e përfundojnë atë për 12 orë e 1 sekond nuk marrin asgjë. As medalje, as vlerësim, as një shenjë të përpjekjes së tyre.
Megjithatë, sipas Barefoot, ka diçka edhe për të parin që nuk e arrin finishin në kohë. Ai ose ajo kthehet në një hero të çastit duke dalë në televizion dhe në faqen e parë të çdo gazete. Për shumë afrikanë jugor, vrapuesi i maratonës që bën gjithatë distancë për asgjë, është më shumë një simbol sesa një fitues. Dhe kjo është një tjetër traditë mrekullueshme. Është një nga ato tradita që mendoj se të gjithë mund ta pranojmë edhe pse nuk e dimë me siguri se çfarë do të thotë. Maratona e shokëve e transmeton këtë frymë edhe në mënyra të tjera. Afrika e Jugut dikur qeverisej nga ligjet e apartheidit. Këto ligje i ndanin njerëzit me lëkurë të errët nga njerëzit me lëkurë të çelët. Ishte e palishme që dikush të martohej me dikë që kishte ngjyrë tjetër të lëkurës. Ligjet e apartheidit favorizonin racën e bardhë, ndërkohë që për afrikanë jugorët që nuk ishin të bardhë, jeta nën apartheid ishte shumë e vështirë. Në këto kushte, drejtori i kësaj maratone donte që ta bënte garën një eveniment ndërkombëtar. Prandaj në vitin 1975, maratona e shokëve i ndryshoi rregullat e saj. Tani më grat mund të vraponin me burrat, njerëzit me ngjyrë mund të vraponin me të bardhët dhe të rinjt mund të vraponin me më të moshuarit. Brenda disa viteve, kishte më shumë njerëz me ngjyrë dhe gra vrapuese që merrnin pjesë në maraton dhe bëhet fjalë për 20 vjet përpara rënies së ligjeve të apartheidit. A është maratona shokëve gara e vrapit më fantastike në botë? Ka arsye të forta për ta menduar këtë. Arsye më e fortë është që kjo maraton ka të bëjë më shumë se sa thjesht me vrapimin, veçanërisht për popullin e Afrikës së Jugut. Jakob Lamini, një shkrimtar, sqaron më tej. Kjo maraton është një mënyrë për të treguar historinë e Afrikës së Jugut të ditëve të sotme. Ajo na tregon shumë se kush jemi dhe çfarë jemi në gjendje të bëjmë. Është një garë që fillon si një kremtim për aftësitë njerëzore. Por ishte një kremtim i kufizuar deri në vitet 70, duke qenë i hapur vetëm për disa. Mirë po tani është një garë që tregon më të mirën e asaj që ka për të ofruar Afrika e Jugut. Përmes kësaj, afrikano-jugorët lejojnë të garojnë kundër më të mirëve të botës. Por më e rëndësishmja, kjo maraton vendos kërkesa të tilla mendore dhe fizike tek pjesëmarrësit që dallimet e racës, etnisë, gjinisë dhe kastës shoqërore janë të pakuptimta. Kodrat e kësaj maratone nuk duan t'ja dinë se sa para keni, se çfarë flokësh keni, apo çfarë gjuhë flisni. A mendoni ju se kjo maraton është një testim i mirë i guximit? Cila është sfida më e madhe me të cilën jeni përballur? #thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën, të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje. Thurje në Radio 7. Në Radio 7.